Finalja e madhe erdhi. Pas performancave unike nga artistët e njohur, natës së nostalgjisë që bëri publikun të çohet në këmbë, për zgjedhjes e finalistëve në festivalin e 62 të këngës. Tani është çasti që të gjithë kemi pritur. Bashkohuni me ne sonte për të kurorzuar fituesin që do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision. Surpriza, të ftuar special dhe momente të paharrueshme që vetëm evenimenti më i madh i muzikës në Shqipëri mund të dhurojë. Nata finale e festivalit të 62 të këngës në Radio Televizion. Sonte, ora 21, drejt për drejt, në rrjetin e Radio Televizionit Shqiptar.